Këtë të djelë të krishterët ortodoks kremtojnë hyrjen triumfale të Zotit Jezu Krisht në Jeruzalem, e cila ndryshe njëhet dhe si e djela e dafinave ose e palmave. Kjo ngjarje ndodhë pikërisht një javë për para ngjalljes së Krishtit, e cila quhet java e madhe dhe e shenjtë e pësimeve të Zotit, Perëndis dhe Shpëtimtarit Jezu Krisht. Kjo është java e fundit e periudhës së kreshtërimit për besimtarët ortodoks. Zoti Krisht, pasi kishë predikuar për 3 vjetë gjysmë dhe kishë kryer mrekulli të panumërta në popull, e dinte se misioni i tij për shpëtimin e njeriut po vinte drejt finalizimit të tij. Të gjitha ngjarjet që ndodhin përgjatë kësaj jave të madhe dhe të shenjtë tregojnë dashurinë e pafundme që ka Perëndia për njeriun.